deri në këtë moment nuk ka ndonjë zhvillim të ri që nga ajo ditë që un kam komunikuar me ARSH-n në Tiranë. Në fakt kam marrë një letër nga Fondi Shqiptar I Zhvillimit që njofton atë që në fakt kishim njoftuar, por vërej që ka vonesa në trajtimin e çështjes. Një ndër shqetësimet që un kam verifikuar dhe që mendoj që është një ndër problemet që përsëri po hedhet për diskutim, gjë që unë mendoja që ishte e zauruar në dëgjesat publike, në sajtin një komunikimi që unë kam pasur me teknikët dhe supervizorët, edhe me përfaqësues të autoritetit rrugor shqiptar në nivel teknik, përsëri ka dilema lidhur me lartësinë e lotit të dytë të bypassit. Ajo që ne menduam është që të rrinim në të njëjtin lartësi, duke siguruar lidhje normale me atë që është parku I hyrjes së qytetit, me sa duket kjo vazhdon të jetë një, po themi, një goshtë e cila me domosdoshëm nuk duan ta heqin. Un kam një kërkesë, ne nuk mund të ndërtojmë një rrugë që është bri liçenit, buz liçenit dhe që ngrihet 2 metër mi nivelin aktual të pedonales. Kjo teknikisht nuk qëndron, nuk do të mund ta mbroj dhe nuk ka ndonjë vlerë, po themi, edhe përkundrazi mjedisore ajo e dëmton dhe mund të kishte në këtë rast propozimi ynë ka qenë që të mund të lidhet në mënyrë normale me parkun në hyrje të qytetit. Un kam dëshirën që të zgjidhim çështjet duke diskutuar teknikisht. Kjo ka qenë edhe mbetet angazhimi im, prandaj un shkova në Tiranë dhe kërkova që të mblidheshim të gjithë. Nga ana tjetër, vonesa e vështirëson dhe ngër pikpyetje dhe problemi tjetër është që ne duhet sigurojmë që projekte teknike që qëndrojnë të realizohen. Loti I dytë, projekti teknik nuk ka një lajë ndërtimi në momentin që po flasim. Edhe me ndryshimet përkatëse, Bashkia Shkodër akoma nuk ka, po themi, dokumentin teknik të projektimit, vizatimet që duhen. Prandaj ndoshta është rasti që edhe ti rishikojmë, ndoshta është rasti dhe që të bashkojmë pikrisht këto financa për të realizuar një të mirë për qytetin e Shkodrës. Mbetëm e hapur për ta diskutuar, ndërkohë ka një, po themi, emergjencë në kuptimin e realizimit të një projekti që Bashkia Shkodër dhe Fondi Shqiptar I Zhvillimit duan të realizojnë, që është një projekt shumë I bukur, shumë I mirë, I kthen faqen një zone të dëshirueshme për të gjithë banorët e Shkodrës, që është parku në hyrje të qytetit të Shkodrës.